Ish kongresmeni Dioguardi, Ardi, letër presidentit Biden, i kërkon të bëjë presion Greqis për të njohër Kosovën. Kjo letër drejtuar në prak të takimeve të presidentit me drejtues të shtetit Grek. Diogo Ardi thot, shtetit bashkuar du të bëjë presion Greqis për të vepruar me njerë. Sekretari i shtetit i shtetit bashkuar Antonin Bliken është takuar me ministrin e jashtëm grek Nikos Dendias për të diskutuar qështet të interesit të dy vëndëve duke përfshirë dhe gjendje në Balkanin përëndimor. Vetëm të rëdit para këti takimi me një mëllet të tori ishë kongresmeni Gjo Guardi, kuretar i Ligës Jotare Shqiptar Amerikani, dërgoj një letër presidentit Biden duke i bërë presion greqis për të vepruar me njerë, njera për të njohër Kosovën si shtetje pavarë dhe dyta për të shuqizuar ligjin për luft me Shqipërin nga vitin 1920 kam rezervat më dha për rolin e Greqis në rajon dhe që të cila iniciativë madhore di automatike e Shqipëria Greqi nuk do ndërroj bilancën e forcave në Jopën, në Evropën juglindore, duke e kthyer Greqin në një lloj bosit të Ballkanit. Deri më sot Greqia ende nuk ka njohur Kosovën, dhe refuzon ekzistencën e minoriteteve etnike në territorin e vet, ka shkruar Dioguardia, i po ashtu ka shtuar tani Greqia mban ende në fuqi dekretin e vitit 1920 për statusin e luftës me Shqiprin për kunder faktit se lufta e tytë pëtore ka përfunduar para më shumë se 75 viteve. Në këtë letër dioguardi, i kërkon presidentit Biden të drejtoj departamentin e shtetit të i përsel qeveris kreke insistimin Amerikan që Greqia të anulloj me njerë pasin kusht dekretin e vitit 1920 me statusin e luftës me Shqiprin, duke rikujtuar se si kampionit e drejtës nërkomtare lirisë në botë që të bashkuar kanë kapacitetin për të për presion për të imponuar Greqis regullimin e këtyre qështjive. Si Shqipëria e Kosova ka shkuar të uguarti, Liga Qëtarë Shqiptarë Amerikanë mbetet vazhdojnë të mbetet përkushtuar për të vazhdojnë për, shqiptare në Washington, dhe për të vazhdojnë për të vazhdojnë për të vazhdojnë për të të vazhdojnë lart për të vazhdojnë të vazhdojnë për të